Komisioni Hetimor Parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore dhe mjeteve mësimore për nxënësit e nivelit të arsimit fillor dhe arsimit të mesëm të ulët për vitin shkollor 2023-2024 ka diskutuar këtë të premte rreth listës së dokumenteve dhe asaj të dëshmitarëve për hetim parlamentar. Ishte fillimisht deputeti PDK-s Ardian Kastrati, i cili hodhi dyshime për keqpërdorimet të buxhetit që ishte ndarë në vitin e kaluar për nxënësit e shkollave të Kosovës. Ai ka kërkuar detaje nga Ministria e Arsimit se si është organizuar procesi i subvencionimit dhe aja ka ndalë të gjithë të pajisën me mjetë shkollore. Pushteti në masht e udhëheqën nga Arbrien Nagovci në ka bo me dyshu që aty dikush ka mujtë me vjedhë shumë pare. Dhe kjo është arsyeja pse na jemi këtu në këtë komision. Për me hek dyshimet e mia se anëtar komisionit për tjerëve, ne prandaj jemi pajtuar për me pas këtë fazë të hetimeve, e cila do ndahet në ndërzimin e kërkesat tona për dokumentacione zyrtare nga institucionet të para dhe dyta për dëshmitarët eventual. Pra, për me hek dyshimet nga kjo, unë po e quaj hajni. Ndërsa deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Armand Muja tha se gjatë hetimit është e nevojshme të shihen edhe listat e subvencionimit të librave në të kaluarën. Sugjeroj që t'i parashtrojmë të gjitha provat, dokumentat, kërkesat që ja drejtojmë institucionet përgjegjëse dhe pas analizimit një javore, le të themi, dhe shqyrtimit të detajshëm, se pasaj të propozojmë listën e dëshmitarëve. Po ashtu ka pasur antar të komisionit që kanë kërkuar edhe intervistim të shtëpive butuese dhe drejtorive të arsimit në përkomuna. Vlora Dumoshi nga LDK tha se duhen edhe dokumentacione konkrete nga këto institucione. Ne duhet paraprakisht të kemi një listë të gjithë procesit duke filluar nga vendimi i qeverisë, nga informatat prej institucionit Ministrisë Arsimit, pastaj drejtoritë komunale, lista e pagesave, sa ka qenë. Ky komision ka për qëllim të evidentoj se a ka pasur lëshime në subvencionimin e teksteve shkollore apo jo, gjatë vitit shkollor 2023-2024. Kështu më 4 prill, Kuvendi i Kosovës themeloi Komisionin Hetimor Parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore dhe të mjeteve mësimore. Themelimi i këtij komisioni ishte propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës.